Vladimir Putin po planifikon të hedhë në erë një dikë për të përmbysur Hersonin, ndërsa imazhet satelitore tregojnë se si rusët në nxitim po ndërtojnë një urë për të dalë nga qyteti. 10 trajmira civil rus po largohen nga qyteti jugor i Ukrainës pasi generali Sergei Surovikivin, i famshëm për manovrat e tij mizore, pranoi se ushtria ruse ishte nën presion nga forcat ukrainase. E ndërsa forcat ruse po planifikojnë të shfrytëzojnë tërheqjen për të kryer një sulm me impiantin hidroenergjetik të Kakhovskës, më pak se 80 km në lindjet e Hersonit, thot Instituti për Studimet e Luftës. Plani Surovikin për të hedhur në erë digën do të mbulonte tërheqjen e Rusisë nga bregu i djathtë i lumit Dnipro dhe daljen e avancimit të Ukrainës, thot një raport. Ndërsa forcet ukrainase po ngushtojnë lakun përreth trupave të Putinit, autoritetet e vendosura nga Rusia, Hersoni, janë vendosur në evakuim të 60.000 personave në mezin e frikës se betejë për Hersonin do të fillojë.